prej shenjave dvogla të kiametit, e cila është Hasrul Furat an Jebelin min Dheheb. Lumi Eufrat do të nxjerr një kodër me arë. Lumi Eufrat do të nxjerr një kodër me arë. Do të thonë do të ndryshoj rrjedhën ose do të paksohet uji dhe do të del një kodër me arë. Kjo është shenja 48 prej shenjave të kiametit. Dhe këtë shenjë dietarët nuk e kanë potencuar prej shenjave që kanë ndodhur. Do të thonë ende nuk ka ndodhur kjo shenjë. Ende nuk ka ndodhur. Edhe pse disa e kanë komentuar ndryshe siç do ta shohim në vim. Transmeton Buhariu rahimahullah nga Ebu Hureyra radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë: La takumu sa'a hatta yahsuru al-furata an jabalin min dhahab. Nuk do të ndodh kiameti derisa Eufrati ta nxjerr një kodër me ari. Yaqtatilu an-nas alayhi, pas të cilës do të luftojnë njerëzit me njëri tjetrin se cili do ta merr, domethënë, se ari është pasuri e vlefshme, dihet. Fayuqtal min kulli 199. Dhe prej çdo 100 vetave 99 të vdesin. Prej 100 vetave 99 do të vdesin, duke u munduar që ta marrin, atë ari. Wa yakul kullu rajulin minhum la'alli akun alladhi anju. Dhe secili do të shpresojë se ai do të shpëtojë. Edhe pse i shef të tjerë të u vra para ti, subhanallahu, mirëpo ashtu e ka njeriu. I shef këtë të vdek, shpreson se ai asnjëherë nuk do të vdesë. Edhe në këtë rast dunjaja do ta mashtroj. Do ta shoh se njerëzit janë të uvrarë para ti, mirë po do të mundohet përsëri. Vetëm që ta merr këtë arë i cili do të nxjerr. E tash disa dietar bashkohor kanë thonë se është për qëllim me arin nafta. Nafta apo ari i zi, siç e quajnë disa, domethënë në atë jargonin popullor. Mirë po thotë ky dietar, kjo nuk është për qëllim. Nuk është për qëllim nafta. Kur ta analizoj hadithin si duhet, thot nuk ka për qëllim nafta. Pse? Disa arsye. Arsyeja e parë është se teksti është i qartë. Teksti është dheheb. Dhe teksti, si kur tisht për qëllim diçka tjetër, pejgamberi alayhis salam ka pas mundësi ta shprehë në një formë tjetër. Sa i ka qenë njeriu më elokuent, që ka folë më së miri. Andaj, si kur tisht për qëllim diçka tjetër, do të thonte, do të del një long i zi i çuditshëm. Psa, s'ka mund të thoi këtë pejgamberi a.s. nëse është për qëllim nafta, ka mund të thoi edhe këtë. Nuk është për qëllim nafta, thot, kjo është shkaku i parë, se teksti është i qartë. E dyta është se pejgamberi a.s. po thot, do të del ajo, si kodër do t'jetë, do t'a shohë njerëzit. Ky përshkrim nuk përputhet me naftën. Se nafta zakonisht nxirret prej tokë. Njerëzit mundohen për ta nxjerrë, nuk del vetë ashtu, edhe plus bëhet si kodër. Do të thonë përshkrimi nuk përputhet me naftën. Shkaku i tretë, pse nuk ka nafta? Se pejgamberi alayhiselam e ka veçuar Eufratin me këtë gjë. E ka veçuar Eufratin, a e dim se nafta nuk del vetë në këtë vend, në Eufrat. Po del në krejt botën, do me thonë vendet ndryshme prej botës. Kjo të regon se nuk ka për qëllim nafta. Shkaku i katërt, thot pejgamberi alayhis salam, do të vriten njerëzit, do të vriten, prej 100 vetëve 99 do jesin gjallë. Kurse kur ka dal nafta, zakonisht nuk janë vrarë njerëzit. Do me thonë, kur o zbulu në fillim, zakonisht nuk janë vrarë njerëzit, se nuk ja kanë ditë vlerën. Kjo është plus një hadith tjetër pejgamberi alayhis salam, transmetim tjetër të këtij hadithi, po thot: "Faman hadarahu fala yakhudh minhu shay'a." Kush e shef këtë, thot, mos marre kur gjo pjati arit, prej ati altanit apo arit. Mos marre kur gjo. E tash ky që thot se për qëllim nafta, duhet ta bëje haram naftën ashtu. Se pejgamberi në hadith tjetër e ka ndalu. Dhe me thonë, ky lloj komentimi është batil, i gabuar. Dhe veni resen shumë prej shenjave të kiametit, disa dietarë bashkohor i komentojnë si t'ju kujtohet. Shumë prej shenjave të kiametit. Shumë prej tyre thonë, dezhali nuk o njerë, po është për qëllim teknologjia, ku ta di qka. Gabim është kjo. Pse ta mohosh se është njerë? Shka të shtyjnë ta mohosh se është njerë?
Pse ky kompleks tek njerëzit? Pse ky kompleks? Nëse njerë o njerë, do në Allah e kryon një njerë tjilë, qka problemi, qka është pengesa, du më thonë. Nuk duhet që kështu t'i marim gjërat. Sa që kanë thonë teknologjia, për shembul, djetarët e hlusonetit u kanë thonë, po teknologjia ka hi edhe në Mekë edhe në Medine. Full edhe Mekë edhe Medinja me teknologji. E keni qartë? A Dejjali ka thonë për Amberi, nuk mund t'hi e në Mekë edhe në Medine. Do t'i afrohet Medines, me lajke t'ja bëjnë stop, dandalin. Do me thonë, nuk o kjo, komentime të tila, si t'u kujtohet, si t'ja merë mendja, janë gabim. Janë gabim. Po duhet të ndiqen pra komentimet e djetarëve të parë, se si e kanë kuptuar ata. Ibn Haxheri, rahimahullah, duke të reguar se pse peamberi e ka ndalu, tash këtë transmitimin e dytë, ku thot peamberi se nuk lejohet, që të miret ky lojari. Mos e prekni, ka thonë mos e merni. Ibn Haxheri thot e ka ndaluar, lima jenë shëhu an ekhdhihi min el fitne, sepse do të kese fitne të madhe, shumica njerëzve do të vriten. Andaj peamberi e ka ndalu këtë, mos shkot, do me thonë të vdesish për dunjo, vla, mos shkot të vdesish për dunjo. Se do kese fitne aty, luft, do të vriten njerëzit, andaj mos shkot i të biesh në vdekje për qëllim të ullet, se besimtari nuk vdes vetëm se për hirtë Allahot, subhanahu teala. Nuk vdes për dynjo, për ari ose për argjend ose për çfar do të mire tjetër të kësaj bote. Besimtari nuk vdes për këto gjëra. Besimtari vdes vetëm për hirtë Allahot. Dhe elhamdulillah, edhe tek shqiptarët kemi kësi bura që e kanë vërtetu këtë fjalë, dhe më thonë që kanë vdek për hirtë Allahot. Ma herët ka pas, po edhe tash, po më dëgjojmë, Allahu i shpërbleft me xhenet, insha Allahu teala.